Për episodet e plota të Milori Podcast, subscribe në kanalin tim në YouTube Mirela Milori. Avokati në kohët tona shpeshherë është njeriu që takojmë më shpesh. Njeriu që ndonjëherë bëhet miku ynë, ndonjëherë bëhet njeriu që kemi shumë dyshime për atë që na këshillon, por tek e fundit njeriu që na tregon në rrugën drejt përballjes së ligjit. Si është ky raport në Shqipëri? Çfarë do të thotë të kesh hall dhe të përballesh tek avokati? Fillojmë. Ana Vertena është për mua në studio, avokate, mirënjohur. Ana, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Faleminderit për ftesën. Pyetja e parë është që si është raporti klient-avokat tani në kohën tonë? Ti je një avokate që ke shumë çështje apo jo? Penale, divorce, civile, etj. Si është ky raport? Me të thënë të drejtën, nëse nuk është raporti i mirë avokat-klient, atëherë edhe puna vështirësohet goxha. Unë kam preferuar që me klientët të kem një raport të mirë, edhe zakonisht avokati duhet jetë edhe pak i duruar. Pra ne testohemi më shumë nga klientët se sa ne i testojmë ata. Në momenti që vinë klientët mund të tregojnë një aspekt, pra anën e tyre. Ai çfarë mendon ai, si e mendon ai, pa pasur parasysh anën procedurale apo ligjin. Mirë, nuk kemi kulturë juridike. Njeriu që vjen aty supozohet që s'ka lidhje me ligjin dhe të di gjërat. Pikërisht. I thotë siç i mendon, bruto. Pikërisht. Prandaj doja ta theksoja këtë anë që klienti vjen me mendsinë e vet pa e pasur kulturën juridike. Ama kur e dëgjon edhe kur i futesh më në thelb çështjes, kur ti sepse ne i referohemi dokumentave pavarësisht thënieve dhe shikojmë një aspekt tjetër ose një gjë që nuk ka lidhje me atë çfarë të ka shpjeguar klienti, atëherë ti duhet ta bindesh atë që nuk është ashtu siç ai pretendon, por duke i sqaruar ligjin ti në një farë mënyre e bën atë. Unë doja dhe zakonisht e përdor këtë mjet që ja shpjegoj që kjo është rasti siç e shpjegon ti, kështu është ligji, por kështu do të zgjidhet. Unë jam kurioze të di se unë nuk kam idenë që avokati nuk thën asnjë punë. Ka punë që një avokat duhet thotë jo, kjo nuk është për mua, nuk bëhet. Patjetër. Ti kthen punë? Patjetër. Ka klientë të cilët këmbgulin edhe nuk ka rëndësi. Megjithatë ti kthen. Nuk është se ti i merr dhe i qartëson. Kështu që dhe avokati është në vështirësi në një farë mënyre, sepse i ka sfida të gjithanshme, i ka me klientin, me gjykatën, me procedurën, me sekretarët gjyqësor që zakonisht bëjnë gabime dhe duhet të ndreqen dhe të rregullohen gjërat, me prokurorinë, me palën kundërshtare, kështu që është vazhdimisht në një sfidë. Wow. Megjithatë unë do të mbetem tek një element shumë i rëndësishëm i trajtuar divorcet. Divorcet janë shtuar. Tani divorcet janë shtuar se njerëzit ti ke shumë raste divorcesh. Në opinionin tënd, njerëzit përtojnë ta kenë martesën punë dhe të ndërtojnë familje, apo sepse duke u larguar nga një njeri i gabuar, marrin frenat e jetës së tyre dorë? Pse janë shtuar divorcet? Kjo është fatkeqësi në fakt. Unë kur dëgjoj për divorcet, realisht më vjen keq, se shpërbërja e familjes është një sfidë më vete, edhe për ata që e shpërbëjnë familjen, po edhe për shoqërinë tonë, që vazhdimisht duke u bërë divorce, në një farë mënyre nuk konsolidohet familja, ka vështirësi për fëmijën që është në mes, për dy prindrit që divorcohen e tjerë. Që është shtuar shumë numri divorceve, kjo tashmë dihet, edhe me statistika. Ka mosha të ndryshme të cilët të bëjnë divorc dhe ka edhe arsye të ndryshme. Pra nëse divorcohet një çift, le të themi moshave të mëdha, ne ndonjëherë vëmë re që ka edhe ndonjë lajthitje të njërit. Sa vjeç për shembull, çfarë thua me moshën? Për shembull, nëse vjen një burr 70 vjeçar dhe thotë unë dua ta divorcoj gruan. Se ka pasur raste të tilla? Ka shumë. Ka shumë raste. Ashtu sikurse ka edhe një grua që kërkon të divorcojë në moshën 70 vjeç. Në moshën 70 vjeçare, për arsye të ndryshme. Si ka mundësi? Njerëzit thonë që pikërisht në këtë moshë ndoshta duhet të bashkohen, të pleqërojnë bashkë. Si ka mundësi?
Tash ndonjëherë edhe mosha bën të vetën, edhe shikon vëre ndonjë lajfitje të personit dhe përpiqesh që ta rregullosh, që ti thua shiko se familja është e rëndësishme. Prandaj edhe unë gjithmonë përpiqem që të bëj atë trajtimin e parë, vërtet erdhët për divorc, edhe nuk jam mekanike. Dhe sugjeroj që çdo avokat mund të mos jetë mekanik, sepse ne kemi të bëjmë me marrëdhënie njerëzore, që do të thotë ti edhe e i thua pak a shumë që shiko se nuk është zgjidhja efikase kjo, për një arsye fare të vogël që ai mund të nxjerrë, është kalimtare, shikoj edhe një herë mundësinë, çfarë të sjell ty divorci, një letër e shkruar, domethënë në momentin që ti ke nevojë që të qëndrosh bashkë me gruan në këtë moshë. Ke pajtuar njerëz kështu? Po patjetër, shumë herë. Shumë herë, ka funksionuar, pra logjika jote që ka prevaluar. Ka funksionuar dhe mendoj që domethënë nuk zhvishesh dot nga ana njerëzore, pavarësisht se je avokat dhe mund thuash po, direkt tek gjykata. Unë nuk zhvishem dot nga ana njerëzore, kështu që përpiqem që çdo divorc që më vjen ta zgjidh një herë në mënyrën më të mirë të mundshme. Gratë janë më shumë ato që kërkojnë divorc, Ana? Vazhdon të jetë gruaja problematike, do të thënë e dhunuar në të gjitha aspektet, si është? Tani kjo dhuna, me të drejtën, ka filluar që të përdoret edhe për keq. Dhe gratë ndonjëherë edhe kur nuk dhunohen, shkojnë në gjykat për pse u do dhunën, edhe kjo nuk më pëlqen dhe prandaj edhe ligji thotë që gjyqtari vendos edhe në bindjen e vet të brendshme. Kështu që kur dëgjon të dyja palët, të gjithë palët ne kuptojmë që ka vërtet dhunë apo nuk ka dhunë. Mua më vjen keq sepse predispozita është që të ndihmojmë gruan, natyrisht, kur ka dhunë. Nënën e fëmijëve ndoshta. Patjetër. Por në momentin që shkon tendenca për ta referuar dhunën si reale kur nuk është reale, atëherë dhe kjo është e padrejtë për bashkëshortin. Do të thënë ka abuzim. Ka abuzim. Edhe nga ana e grave. Ka shumë abuzim edhe nga ana e grave. Do bëjnë çfarë, me dhunën emocionale luajnë shumë apo dhe me dhunë fizike? Me dhunën ekonomike dhe emocionale luajnë shumë. Si dhuna ekonomike? Ekonomike thot nuk më paguan detyrimet, nuk sjell pagesa në familje, gjë që po të shohësh anën tjetër edhe po të sjellin provat në gjykat, ti vëre që bashkëshorti i ka kryer ato detyra që ka pasur familja. Edhe me dhunën emocionale, ndërkohë nuk e provon dot. Tash gjykata si mund të shprehet vetëm me prova. Gjykata e merr a priori, thot gruaja është e dhunuar, unë ndjej e dhunuar, gruaja mund të thotë që unë ndihem e dhunuar edhe mund të jetë emocionale, mund të qajë në gjykat, po kjo nuk do të thotë që ajo është e dhunuar. Po mirë, se duket sikur, dakor, vlen kjo, për çfarë i vlen kjo? Për shembull që ndahet për dhunë emocionale. Për çfarë vlen? Merr fëmijët apo ka një përfitim nga kjo që mund të luaj, sepse dhe vërtet mund të ndihet ashtu. Përfiton me këtë gjë një grua për shembull? Pra një grua që shkon dhe ndahet dhe thotë dua ta ndaj, është një burr shumë i mirë, po dua të ndahem, nuk ecën më në mënyrë civile. Dhe një grua që thotë unë jam e dhunuar ekonomikisht, emocionalisht, çfarë prevalon te kjo e dyta në krahasim me të parën? Marrëdhëniet ndërpersonale janë të vështira. Ndonjëherë edhe egoja. E qartë. Që unë domethënë po ndërmarr një veprim që të çoj aty ku dua unë. Dhe kjo përbën pak problem. Është edhe ana sjelltas, ëh? E qartë. Pra në të dyja palët, po flasim për fenomenin e ri, që edhe gratë kanë filluar edhe denoncojnë duke i gjetur mbështetjen ligjore që absolutisht duhet të ekzistojë për femrat. Atëherë, duke i gjetur edhe më shumë se sa ç'duhet, ndonjëherë e marrin edhe për të përfituar disa gjëra që nuk e kuptoj. Nuk i marrin dot ndryshe. Divorci është luftë, Ana. Të gjithë e thonë, avokatët të gjithë e thonë që divorci është luftë. Nuk ka divorc të paqt. Divorci i paqt unë them nëpër filma. Se edhe në film lufta e trëndafilave në fund vdiqën të dy për një gjë shumë të vogël edhe shkatroi një shtëpi të madhe. Përveç fenomenit që ti thua, që me mbështetjen ligjore natyrisht që do të ketë abuzime gjithmonë, palët duan që të përfitojnë sa më shumë divorc. Duhet të di tani ndarjen e pronës në një martesë. Si fillon ndarja e pronës? Bëhet ndarja, kemi një çift me fëmijë, ndahen.
Gjykata vendos që fëmijët t'i kalojnë njërit prind. Çfarë do të thotë kjo tek prona tani? Në lidhje me sa tham, në aspektin e dhunës edhe të abuzimit, nuk ka lidhje me pronën. Pra një çift ndahet, ato janë vlera emocionale, shkohet në gjykat, merret ose jo urdhër mbrojtje, i caktohet fëmia njërit ose tjetrit prind, që zakonisht unë jam me mendimin që në momentin që të dy prindrit janë të përgjegjshëm për fëmijën e tyre, duhet t'ju lihet përgjegjësia të dyve për të ushtruar. Se nuk ka arsye pse të mos balancohen gjërat edhe kur dy prindër janë të përgjegjshëm. Ndërsa ky aspekt nuk ka lidhje me pronën. Pra, pjesëtimi i pasurisë bëhet mbasi zgjidhet martesa, caktohet fëmia për rritje dhe edukim, por ka dhe raste që nuk ka fëmijë dhe nuk ka saktësim se kush do ta mbajë fëmijën, por pjesëtohet pasuria. Nëse martesa zgjidhet dhe ka pasuri të përbashkëta të vëna gjatë kohës që ka qenë në martesë çifti, atëherë çdo gjë ndahet për gjysmë. Çdo gjë pjesë secili. Ka raste të veçanta kur nuk ndahet për gjysmë, për shembull nëse një njëri nga bashkëshortët e ka të dhuruar nga prindrit e tij. Ajo dhurata nuk ndahet. Po, e kuptoj. Si dhe çdo dhuratë tjetër. Është blerë një shtëpi me kredi gjatë kohës martesës. Çfarë ndodh? Kush paguan kredi? Zakonisht e para njëherë në këto raste propozohet marrëveshja, që të dy të shkojnë në bankë dhe ta zgjidhin se si do ta paguajnë kredin. Nëse nuk shkojnë në bankë, atëherë shkojnë në gjykat dhe kredia i caktohet njërit, shtëpia i caktohet tjetrit. Që do të thotë gjykata vendos që kjo shtëpi për shembull kushton kaq mijë euro dhe kjo kredia do ndahet një pjesë njëri, një pjesë tjetrit dhe shtëpinë do ta marrë njëri ose ai që merr shtëpinë i paguan pjesën e shtëpisë palës tjetër dhe vazhdon të paguajë kredin sipas vendimit të gjykatës. Unë gjej shumë raste të tilla në fakt, që njerëzit janë ndarë me vite, akoma nuk kanë ndarë pronën. Si funksionon përpjesëtimi i pasurisë me divorcin? Jetojmë në një shtet që çdo hallk ka problematika. Dhe një nga problematikat është edhe gjykata. Ne mund të paralelizohemi me rastin e Finlandës, ku presidentja e Finlandës për të parë se çfarë hiqte populli i saj, ul një ditë në një stacion treni, u zhvesh si një e varfër dhe pa se si ndiheshte një njeri në varfërinë e vet. Dhe duke bërë këtë veprim, ajo pa që ana sociale ka shumë rëndësi, ana emocionale e popullit të vet ka shumë rëndësi dhe luftoi gjatë gjithë kohës për këtë aspekt. Këtu nuk ndodh. Politikanët tanë janë në rregull me të gjitha, kështu që në një farë mënyrë e kanë lënë shtetin në të gjitha hallkat të mos funksionojë siç duhet. Po kështu është edhe gjykata. Stërzgjatjet e gjykimeve do të thotë që një çift që ndahet. Përveç se po zgjasin 3 vite zgjidhjet e martesës, ndërkohë që shumë më përpara i bënin për 3-4 muaj, që është edhe normale, efikase. Sepse nuk ka mundësi në momentin që ti zgjidh martesën një çift që është në kulmin e zënjes, që ka mlefe me njëri tjetrin, ti e lë 3-4 vite nëpër gjykata, që shtohet ai mlef është edhe mbi palët, po edhe mbi fëmijët që kanë lindur. Përveç kësaj shkallës së parë që zgjat kaq edhe ka mundësi ankimi që zgjat edhe 6 vite të tjera dhe pastaj fillon pjesëtimi i pasurisë, që do të thotë 9 vite mund të shkojë zgjidhja e martesës. 9 vite të ndahesh me ligj. Ndërkohë pjesëtimi do edhe 9 vite të tjera. Për të mos thënë që pjesëtimi ka 2 faza, fazën e parë dhe fazën e dytë, dhe të dyja janë të ankimueshme. Që ti do të thotë që pavarësisht se divorcohesh, jetë gjatë gjithë jetës duke u marrë me ish bashkëshortin ose bashkëshorten tënde. Mos o zot të ndahet dhe nga i dyti. U nda nga i pari do 18 vjetë të ndahet vetë, të ndaj pasurinë. Mos o zot të ndahet dhe nga i dyti, se njerëz jemi, do me thënë në Shqipëri, ti do 50 vjetë ti kesh më njanë, se po ndave 2 herë nga bashkëshortja apo bashkëshortja. Që të jesh pengi gjykatës. Dhe kjo nuk ka asnjë lloj efikasiteti, natyrisht që gjykata
e ka dhënë mundësinë që çifteve, pra marrëdhënieve familjare të bëjnë një kërkesë të posaçme për shqyrtimin sa më parë të rastit, por asnjëherë nuk ndodh që të merret parasysh, sepse gjykata e apelit ka shumë ngarkesë, nuk ka gjyqtar dhe kështu që dëgjoj që ndahen njerëzit, edhe ndoshta bëhet dhe kjo ndarja me procedurë për shpejtuar, pra bëhet ndarja e shkallës parë edhe vazhdon ndarja e pasurisë shumë më gjatë, jo pjesat akuse, jo kjo, jo ajo, gjëra të kësaj natyre. Ka një rregullator për këtë? Si mund të ishte një rregullator, Ana? Ti që kalon shumë në përduar, si mund të ishte një gjë më efikase? Tani duke e ditur se mund të bëjmë një logjik të thjeshtë dhe një logjik juridike. Logjika e thjeshtë është që 1/2 pjesë i takon secilit. Po. E para njëherë edhe më përpara ka qenë ligji që kur shkojnë në noter, je i martuar, blihet një pronë. Ka qenë detyrim ligjor që noteri të thoshte je i martuar, nëse je i martuar secilit të kishte emrin e tij të shkruar në pronë. Në pronë, po. Sepse je i martuar. Noterët nuk e kanë zbatuar, kështu që shënohet vetëm një emër dhe zakonisht, meqense jemi shoqëri maskiliste, shënohet emri i bashkëshortit. Automatikisht është ai pronar në bazë divorcit? Automatikisht jo, por në certifikatën e pronësisë është ai dhe ti nuk ke të drejtë, pra bashkëshortja nuk ka të drejtë të bëj veprime, se thotë prona nuk është në emrin tuaj. Pavarësisht se e prezumon që gruaja është pronare. Por çfarë ndodh, se ne kemi edhe ligjin po edhe mendësinë. Në mendësi ai bashkëshorti që ka blerë pronën gjatë martesës, edhe që e ka emrin e tij aty gjatë gjithë kohës, i thot gruas se është prona ime, prona është në emrin tim. Pra ai e ka bindur edhe veten që prona është e tij. Dhe edhe kur shkon në gjykat thot prona është e imja, ka emrin tim, dhe kjo bën që të vazhdojë edhe më gjatë procesit. Ta bindi gjykata që kjo është 1/2 secili. Pra duhet të filloj që nga aja, që të shkojmë te zhëja edhe ta zgjidhim sa më parë dhe sa më shpejt. Ndërkohë që veprimi i noterit e bind personin që ai është vetëm pronar dhe ka më të vështirë gjykata pastaj për ta zgjidhur dhe debati vijon më shumë se sa ç'duhet në gjykatë. Pra një gjyq normal në Shqipëri, nga ngritja e padisë për divorc deri tek ndarja e pasurisë në qindark të fundit, donja 15 vjet? Edhe më shumë. Edhe më shumë. Edhe më shumë, sepse llogarisë që pjesëtimi i pasurisë ka 2 faza dhe edhe faza e parë është ankimueshme, që do të thotë shkon mbi 7-8 vjet, edhe faza e dytë është ankimueshme, që po të shkojmë, po marrim rastin që ankohen në apel. Edhe 7 të tjera, 14 shkon vetëm pjesëtimi. Po edhe 3 do të shkojë zgjidhja e martesës dhe nëse ankimohet dhe ajo edhe 6 të tjera, kështu që shkon goxha gjatë dhe është një marrëdhënie e sëmurë që e krijon vetë gjykata. Pra nuk e zgjidh atë raport të sëmurë, se përderisa se mirë është mos të ndash, por në momentin që shkon në gjykat, diçka ka që nuk shkon. Dhe ti atë marrëdhënien e sëmurë të gangrenizuar e forcon edhe më shumë. Kontrata paramartesore, është zgjidhja? Është një zgjidhje po sa bëhet, sa efikase është. Ligji e parashikon dhe do të ishte shumë e mirë dhe shumë efikase nëse do të bëhej. Po sa kontrata paramartesore ka shumë pak dhe kjo ndodh sepse sërish në rast se çifteve për shembull ju propozohet njërit apo tjetrit një kontratë paramartesore, fillon aludimi. Po pse ti nuk më do mua, po pse do ta bëjmë kështu se unë dua të jem bashkërisht me ty në çdo gjë, dhe për të evituar atë keq kuptimin ndërmjet çiftit zakonisht nuk bëhen. Por unë mendoj që është edhe mendësia. Akoma nuk ka hyrë mendësia, vetëm e bëjnë kontrata paramartesore, të cilat kemi parë janë zakonisht personat që kanë shumë prona të dyja palët, edhe për të qartësuar pozicionin e tyre ekonomik, janë të hapur ta bëjnë se pasur dhe mbrojnë pasuritë e tyre. Kur njëra palë është e pasur, pala tjetër fillon me këtë vulnerabilitetin përse po unë të dua, po nëse do, thuaj që lekët tua mbaj ti, unë të dua karakterin tënd. Ka raste të tilla? Nuk jemi në romane, jemi në jetën e përditshme. Për fat keq, përdoren fëmijët në divorc, Ana? Shumë.
përdoren shumë në rastin konkret. Sot isha në një gjykim që për përfitime ekonomike nuk i lëvajzën ta shikoj pavarësisht se babai është ekselent në kuptimin e detyrimeve që ka ai ndaj fëmijës, nuk lejon gjyshen, vazhdimisht shkruan mesazhe duke alienuar fëmijën. Dhe kjo është gabim më shumë. Çfarë është alienimi i fëmijës? Alienimi është kur një prind përdor fëmijën për të arritur qëllimet e veta. Pra e manipulon fëmijën. Manipulon. Rasti më ose në emër të fëmijës, pra në rastin konkret po e përdor. Në rastin konkret për shembull, sepse fëmia nuk është i manipuluar në momentin, pra nuk e takon fare babain, nuk i është lejuar të takoj babain ose gjyshen. Pse, kush janë arsyet? Sepse ti nuk ke asnjë arsye që të mos a lësh fëmijën ta takoj babain. Dhe në momentin që ti i kërkon, o qoftë nëpërmjet avokatit, qoftë vetë që ta takoj fëmijën, të vjen një mesazh që pos më dorëzove kaq lek, pos më bëre kaq lek, nuk e takon dot. A është alienim apo e përdor fëmijën për të arritur qëllimin tënd? A duhej kjo, sepse ai ligji e thot sakt që prindërimi është për të dy prindërit. Po në momentin që ky mesazh paraqitet në gjykat, që mua më vjen një mesazh për shembull që pos më dhe 300 euro ti se takon. Përdoret kjo si provë që po më shantazhon përmes? Edhe përdoret edhe merret parasysh edhe s'merret parasysh, varet sipas rasteve, sipas gjyqtarit, sepse Mirela mos mendoj që ligji nuk është matematik ligji. Nuk është 2 dhe 2 bëjnë 4. Në momentin që e njëjta gjyqtare për 2 raste të njëjta jep jo të njëjtin vendim, do të thotë që ligji nuk është i drejtë. Ashtu sikurse një gjyqtar nga një tjetër për të njëjtin rast japin 2 vendime krejt të kundërta, që do të thotë që këtu s'ka pasur drejtësi. Pra të njëra prej vendimeve duhet thënë drejtësia lëviz. Po si shpjegohet kjo? Tani si shpjegohet? Ne që jemi operator të drejtësisë këtë e dim. U asqarojmë edhe klientëve tanë që ne do luftojmë për drejtësinë, po mos prisni maksimumin tek drejtësia. Kjo është fatkeqësi. Por që ne jetojmë me realitetin dhe as mund t'i ngjyrosim ato gjëra që janë bardhëzi. Ka vend për ndërmjetësim, palët, a duhet të kemi një kulturë juridike dhe apo fitohet në fakt? Sepse unë mendoj që kur çështja shkon në gjykat, ti pastaj je në dorë të një institucioni që siç thua ti nuk e di se si merr. Se ligji është dhe frym, është dhe interpretim, nuk është matematik e thjeshtë. Ke ndjeshmërinë emocionale, ke këndvështrimin, njeri është dhe gjykatësi, dhe një moment në atë moment qoftë dhe impulsi ti dhe përvoja ti e çon diku dhe ai jep një vendim. Përpara se të shkojmë në gjykat, ka dëshirë për të gjetur, për të ndërmjetësuar, për të ulur me palën përballë apo ne jemi njerëz që shkojmë drejt në gjyq? Si janë rastet? Zakonisht, po, duke pasur edhe parasysh rastet e ndërmjetësimit që janë të pakta. Por duke pasur parasysh që edhe zakonisht divorcet të cilat që shkojnë në gjykata dhe janë të shumta, shkojnë edhe vetë çiftet kanë dëshirën për të përballur, për t'i qerrë maskën në një farë mënyre njëri tjetrit dhe zakonisht nuk shkojnë tek ndërmjetësimi. Ata kalojnë në disa hallka për ndërmjetësim. E para vin tek avokati dhe ne ua referojmë, që a mund ta zgjidhni me pajtime ndërmjetësim, por edhe vetë gjykata në ligj e ka të parashikuar. Seanca e parë gjithmonë e zgjidhjes së martesës është seancë pajtimi. Pra edhe gjyqtari vetë e përdor këtë hallk për t'u thënë që a keni mundësi pajtimi. I pyet se cilën palë veç e veç nëse kanë mundësi pajtimi, por zakonisht të dyja palët që shkojnë në gjykatë shprehen që jo, nuk ka mundësi pajtimi. Dhe nuk e përdorin hallkën e ndërmjetësimit as si fillim, sepse ndërmjetësimi do të thotë që bëjnë edhe një marrëveshje që e kanë zgjidhur ndërmjet njëri tjetrit dhe gjykata vetëm të konfirmojë pak a shumë noterizim i asaj që ata kanë vendosur. Ti shikon më shumë një dëshirë për atë që the ti çerrin maskën njëri tjetrit apo për të ulur dhe për të folur. Dakor, do ndahen palët, po hajde flasim që ta bëjmë këtë ndarje për të qenë. Ekziston kjo kulturë te ne? Zakonisht nuk ekziston.
në të shumtat e rasteve. Kjo është fatkeqësi, por që gjithsesi domethënë është kulturë. Është kulturë. Ndërsa në raste të pakta, duan përballjen, në raste të pakta vinë çiftet dhe thonë ne kemi zgjidhur ndërmjet njëri tjetrit dhe kështu që vetëm ta noterizojnë në një farë mënyre gjykata. Po kush është prapë vështirësia këtu? Që edhe kur ata e zgjidhin me pajtim me njëri tjetrin, sërish gjykata e bën procedurën njësoj si kur të ishte divorce dhe përsëri I lodh palët, se kur presupozohet që ka marrëveshje, do të thotë që procedura të zgjidhej pak më shpejt. Gjykata sërish e bën seancën e pajtimit, sërish të hulumton mbi atë që ato kanë pranuar tek noteri, gjë që s'është normale. E kanë pranuar tek noteri, janë paraqitur të dyja palët, pse duhet ta bëj gjykata sërish? Që kalon edhe një seancë, shtyn edhe një seancë tjetër, gjë që nuk më duket normale, aq më tepër që është propozuar ligji që disa divorce që janë me pajtim vetëm të noterizohen. Me këtë nuk jam dakord, por që këtë duhet ta zgjidhte si hallg, duhet ta zgjidhte shumë më shpejt gjykata. Çfarë ndodh me njerëzit, me pronat? Ne dëgjojmë që këtu ka shumë raste të rënda me pronat. E kemi kulturën e pronës. Dua të di për një kulturë të një prone që pjesë takuese, për pjesë time, jemi të qartë çfarë na takon. Dëgjoj fëmijë që pretendojnë pronën e prindërve, me prindër gjallë. Shoh prindër që thonë ty dash kaq, ty do të thënë dëgjoj historia nga më ndryshmet. Si është raporti pronës tani? E kuptojmë raportin e pronës dhe të ligjit? Këtu jemi në një hallg tepër të vështirë. E para njëherë edhe unë dëgjoj edhe shikoj ose vinë rastet në gjykat që vinë fëmijët dhe pretendojnë pronën e prindit I cili është gjallë. Sepse siç e tham nga martesa, vetëm prindrit që kanë formuar pronën gjatë martesës marrin pjesë. Fëmijët nuk janë pjesë asaj prone. Janë trashëgimtar, por janë pjesë të pronës. Janë trashëgimtar kur të vdesi apo nëse ja udhuron ndonjëri në gjallëninë e vet. Por në momentin që nuk ka ndërruar jetë prindi, s'ka të drejtë fëmia të shkojë dhe të thotë që unë dua pronën time dhe më jep mua pjesën takuese. Nuk ka pjesë takuese. Ke raste të tilla? Kemi plot. Ndërkohë që ka edhe prona të cilat I kanë marrë trashëgimi, të cilat mund të jenë objekte shumë të mëdha, prandaj shohim nëpër Tiranë dhe gjithandej nëpër rrethe vila të rënuara, të cilët kanë me vite në gjykime, me vite dhe as nuk e gëzojnë, as nuk e marrin vetëm për mos pajtim ndërmjet njëri tjetrit ose mos marrëveshje ndërmjet njëri tjetrit. Janë gati që të shkojnë nga një gjykim në tjetrin, kanë vite që nuk e gëzojnë atë pronë, ajo rënohet, asnjëri se gëzon vetëm për inat se mua më ka thënë gjyshi apo mua më ka thënë nëna që se ekzistojnë ligji ndan në mënyrë të barabartë. Me këto amanetet që më tha edhe unë bëra dhe haseshtis edhe unë dëgjoj më tha, ore në letra çfarë ke në letra? Po jo letrat se mua më tha, akoma vazhdoj me këto kodet amaneti, domethënë se janë dhe ca tituj filmash turq që më vijnë tani. Vazhdoj. Kjo është të vinë ty klient me amanet. Kjo është një frym që njerëzit e besojnë, domethënë prap nuk I referohen ligjit edhe letrave. Po e shpjegoj me rastin konkret. Një zonjë pretendon që është trashëgimtare e vëllait të saj dhe vëllai ka thënë në telefon përpara se të vdiste që unë do të t'i jap pronë aty. Pra, dhe ajo ka ngelur aty, tek ajo fjala e tij. Po. Ndërkohë çelë dëshmia e trashëgimisë dhe vllai nuk ka lënë asnjë testament. I ka lënë fëmijëve të vllait. Linjës. Jo, meqense ka para të vdekur, pra fëmia e vllait ka vdekur, ai ka marrë edhe trashëgimin e djalit dhe I takojnë vëllezërve dhe motrave të tjerë. Se nuk ka fëmijë, nuk ka njëri, po. Pra I takojnë zonjës edhe vëllezërve dhe motrave të tjerë. Nuk është e bindur, zonja thotë që unë jam se ma ka thënë telefon, thotë.
nuk e pranon ligjin, nuk e pranon as dëshminë e trashëgimisë, ka bindjen e vet. Po mirë, çfarë bëhet në këtë rast? Në këtë rast i dorëzohet ajo dëshmia e trashëgimisë. Edhe kaq. Dhe nëse bindet edhe të vazhdoj sepse ajo trashëgimtare ka dalë për pjesën takuese. E kuptoj. Por nëse bindet dhe duhet folur me të që ti vazhdo tani të kërkosh atë pjesë që të takon, dhe nëse ke kundërshti, të cilat janë në bindjen tënde, dhe unë ta kam shpjeguar disa herë që ti nuk je trashëgimtare vetme, nuk e përfituar një testament, trashëgimtare je e pjesës takuese dhe vazhdo të kërkosh prona. Ka nerva ajo të dëgjoj ka gjatë, Ana? Se ajo ka marrë një telefonat që i ka thënë ti. Tani, në momentin që jo vetëm që s'ka nerva, po ndonjëherë kthehesh ti në dëgjuese e mendimit të asaj, sepse ajo e ka bindjen të jetë. E kuptoj. Po, e ka përfundimtare dhe nuk mund ta bindesh me gjëra të tjera, atëherë ti dorëzohesh, ose i thuaj që shiko vazhdojmë dhe në një moment tjetër, qofse ti je e bindur, mund ta kundërshtosh me gjykat, por edhe i jep një përgjigje institucionale, pra i drejtohesh institucionit që çel dëshmitë e trashëgimisë, që në këtë rast është dhoma kombëtare noterisë, dhe i thua të lutem, bëj edhe një përgjigje zyrtare që zonja mbase bindet në këtë mënyrë. Unë kam idenë që ti je dhe psikologe përveç se avokate, po merr një diplomë të dytë në fakt. Shiko, ndoshta është edhe se ai autoriteti i avokatit është i rëndësishëm në fakt, po unë kam zgjedhur, edhe është edhe në natyrën time, që edhe i suportoj pak klientët, sepse janë në raste, shohim raste të ndryshme. Kështu që më duhet disa herë që edhe ti suportoj, por edhe është edhe vetë zgjedhja ime. Për disa raste më vjen keq, por duhet parë edhe në këtë këndvështrim Mirel që ne lodhemi shumë, që do të thotë pse e bëjmë edhe autoritetin pak a shumë, ata e gjejnë veten për të ta shprehur ty hallin. Për shembull në zgjidhjet e martesës, çfarë ndodh? E supozojmë që jam avokate e një gruaje. Ajo ka dëshirë ta përsërisi 100 herë atë hallin e saj, ose do të thotë se çfarë ndodhi sot në lidhje me bashkëshortin e saj, dhe në çdo moment që ka një ngjarje, e ndjen të nevojshme të zbrazët, të ta thotë ty. Ty të bie telefoni? Në mëngjes ka pasur raste që edhe në 5:30 të mëngjesit. Kisha për shembull një burr i cili kishte një gjykim, i cili zakonisht meqense jetonte në fshat, çohej herët. Dhe në 5:30 të mëngjesit thoshte që unë tani avokate tani zgjohem, duke i thënë që është shumë herët për mua. Unë tani zgjohem, tani e kam orën e zgjimit dhe direkt të marr ty. Kështu që ka dhe të tilla që ose duhet jesh drastike, ose duhet ta suportosh. Ti e dëgjoja në 5:30? Patjetër që e dëgjoja. Ti e dëgjoja? U zgjove dhe dëgjoja hallin e atij në 5:30? Nuk është puna që zgjohesha një herë, ai e kishte norma atë. Ti e mësove të zgjohesh në 5:30 apo jo? Më zgjonte vetë celulari. Ana, po në botë ka tarifa të çuditshme dhe nuk e di, e kuptojmë ne tarifat e avokatit që e para një orar pa orar ti se nuk e kontakton dot avokatin tënd. E shtunë e diela nuk diskutohet, e premtja që në orën 12 nuk diskutohet, deri të hënën në orën 9 që fillon puna. Ke një kontakt me email, ke një kontakt përmes sekretares dhe ke një kontakt me agent që ke planifikuar një takim. Kjo është mënyra për të kontaktuar një avokat në çdo vend të Bashkimit Evropian, në çdo vend edhe të rajonit, në Shtetet Bashkuara po dhe këtë e kam të faktuar. Ti si e ke raportin me klientët? Tani, me të thënë të drejtë, meqense bashkëpunojmë edhe me zyra avokatie dhe jashtë, dje po flisja me një kolege greke, edhe po i thosha se si funksionon në Shqipëri. Sepse në orën 4 ajo ka të fikur celularin dhe thot vetëm sekretaria telefonike që mund të telefonin nesër nga kjo orë deri në këtë orë. Pra ka një marzhë orare cilat ajo përgjigjet, ndryshe nuk përgjigjet. Po kështu kanë komunikuar edhe me një avokate italiane, cilën të njëjtën gjë ka, sekretaria telefonike e saj në orën 4 mbyllet. Po. Fillon, punon, do me thënë ajo fik telefonin. Dhe edhe përcakton oraret me të cilat mund të flasësh.
Dhe po i shpjegoja se si funksionojmë neve, domethënë që funksionojmë një çik çuditshëm dhe po e diskutonim edhe situatën. Dhe më kujtua edhe për analogji, po edhe për humor. Një klient shqiptar që më vjen nga Amerika, ka qenë gazetar dikur etj dhe ka një nocion në lidhje me telefon dhe një klient është? Ja, mund ta me situatën juridike dhe po më thoshte që dhe më sjell një dhuratë nga Amerika. Dhe dhurata ishte ajo gjëja me rër. Po, ora me rër. Ora me rër, të cilën e kishte edhe matur dhe ishte 22 sekonda. Dhe duke qenë se kishte marrë disa herë me përgjigje për pyetjet e tij nga fusha juridike pa pagesë tek zyra jon, i kishte bërë shumë përshtypje dhe më solli atë si dhuratë dhe tha dëgjoj. Në momentin që kam vajtur tek avokati në Amerikë, avokati e ka këtë simas dhe thot 22 sekonda $100 dhe e kthen përsëri 22 sekonda të tjera sepse fillon $100 tjetër. Kështu që në këtë aspekt bën dot me këtu me njerëzit, ka njerëz që ajo është si zbukurim në zyrë. Shiko, ka njerëz të varfër edhe patjetër unë e di, po ka dhe njerëz që mund ta përballojnë këtë. Si është raporti i pagesës avokatit tani? Si është? E kemi kulturën që avokati vërtet është një institucion që duhet mirë paguar, që çmimet janë të ndryshme sepse ka avokat të mirë, ka dhe njerëz që në sajt të përvojës fillojnë edhe vendosin tarifat e tyre. Natyrisht në bashkëpunim me dhomën e avokatisë, por si është ky raporti të paguarit avokatëve? Tani, në lidhje me pagesat, me të drejtën, ato tarifat e lëna nga dhoma e avokatisë janë, por gjithsesi avokati është profesion i lirë. Ne e kemi dhe me ligj, edhe këshilla juridike duhet të paguat, gjë që asnjëherë nuk paguhet. Dhe njerëzit rinë me orë të tëra tek avokati. Dhe ndonjëherë nuk presin vetëm sqarim, po kanë edhe mendimin e tyre juridik që s'është as pak ashtu siç ata mendojnë, por ata duhet ta thonë dhe ti duhet ta dëgjosh dhe mbetesh me orë të tëra, penge e bisedave të tyre dhe kështu që nuk paguhet as tarifa. Sepse ideja është që avokatët fitojnë shumë, na vjedhin të avokatët shumë, apo të zhvat avokati. Tani, për një gjyq paralel mund të ketë tarifa të ndryshme. Mund të ndryshoj tarifa ime nga një avokat tjetër. Kjo është edhe me delirin që unë bëj unë ja, por edhe ai mendon që e ka më të lartë, i duhet kjo tarif. E kuptoj. Ja fiton çështjen dhe mendon që kështu vendoset. Por që çështja është në marrëdhënie me klientin. Pra kjo çështja e avokatëve është çështje zgjedhje, por emri edhe pastaj vetë se si, por na afatgjat të ndihmon ky lloj deliri, kjo lloj tarife e lartë. Tani, secili operon sipas stilit të tij, nuk mund të ndërhysh. Ti bën zgjedhjen tënde, kështu që nuk është se varemi nga njëri tjetri, profesion i lirje. Çështja është edhe tek klienti. Zakonisht unë mendoj që personat që janë më në vështirësi ekonomike janë më të pastër edhe më të çlirë dhe më korrekt. Ata që janë në kushte të mira ekonomike janë më shumë pa korrekt edhe më të vështirë tek tarifat kur ja u thua. Interesant. Është realisht interesante edhe për mua, por që në përgjithësi kështu ndodh. Cili është rasti më i vështirë që ke patur? Rasti më i vështirë po e konkretizoj me një rast që e kam duke u gjykuar, është për një vrasje të një djali 23 vjeçar, ku prokuroria del me vendimin për vrasje me dashje. Ndërkohë që prokuroria nuk ka vendosur as armbajtjen pa leje, e cila është efikase, arma është në dosje etj dhe nuk e ka referuar si vepër penale, duke pretenduar se arma nuk plotson kushtet e një arme, gjë që nuk është as pak e vërtetë, si dhe për ndjekjen. Pra, ka pasur viktima ka pasur disa herë kallëzime në polici për të mbrojtur pasi përndiqej nga personi i cili e vrau.
Dhe pavarësisht se rastet edhe kallëzimet që ai ka bërë, denoncimet që ai ka bërë, kërkesat për urdhër mbrojtje që ai ka bërë janë të shumta dhe asnjëherë nuk ka marrë urdhër mbrojtje derisa u vra, dhe u vra në mënyrë më makabre me 5 goditje me thik. Policia nuk mori asnjë mas, prokuroria nuk mori asnjë mas derisa arritëm deri këtu. Dhe sërish edhe për ndjekja nuk u klasifikua si vepër penale. Me shqyrtimin e drejtë të gjyqtarit, na u pranuan të dyja kërkesat dhe u pranua edhe armbajtja pa leje, por edhe për ndjekja që ishte bërë personit në rastin konkret. Sa vjeç është djali? Djali që u vra ishte 23 vjeç. Po autori? Autori është 37 vjeç, i cili gjatë gjithë kohës ka kërcënuar, gjatë gjithë kohës i ka përndjekur, gjatë gjithë kohës ka qenë kërcënues dhe askush nuk ja mori parasysh. Dhe gjithmonë ndodh që vrasësi e bën veprimin ndoshta në gjak nxehtësi, por që e ka paramenduar, kjo duket. Dhe në momentin që ka ndodhur dhe ai është para drejtësisë dhe kupton se vetëm atëherë e kupton se çfarë ka bërë, okay, kërkon falje, po ti e ke përndjekur gjatë gjithë kohës. Dhe duhet të marrësh edhe ti atë që meriton, sepse more një jetë njeriu me pa të drejtë. Je prekur ndonjëherë ti në sallën e gjyqit, të ke lënë gjykimin, ke qarë, ke pasur? Mua më ka bërë përshtypje një rast, tani ne prekemi çdo ditë. Se kemi raste shumë të vështira, shumë impenjative, por edhe shumë emocionuese. Ka qenë një rast që realisht më ka prekur dhe më ka prekur edhe padrejtësia. Domethënë, duke kërkuar drejtësi, më ka prekur padrejtësia. Ka qenë një nën e dhunuar në një nga rrethinat e Tiranës dhe kishte 2 fëmijë. Dhunoi vazhdimisht edhe nga bashkëshorti, nga familjarët e bashkëshortit. Dhe qëllimi ishte që të largohej ajo sepse ishte një vilë të cilën e zotronin të gjithë, me qëllim që bashkëshorti kur ta ndante të merrte vilën. Dhe ishte qëllimi që ajo të ikte nga banesa, të linte fëmijët nga dhuna dhe t'i gëzonte familja e... Të braktiste fëmijët edhe pronën. Ka pak kohë në fakt, po ajo ankoi se shkonte shpesh në komisariatin e policisë më të afërt, ku edhe shefi thoshte që po erdhe më, do të marrë masa ndaj teje. Ndaj gruas që vinte e dhunuar? Ndaj gruas që vinte e dhunuar dhe i thoshte po na mëson dhe gratë e fshatit që të marrin masa ndaj nesh. Pra ishte bërë ajo problem. Po bëj shembull që mos na dhunoni më. Pikërisht, dhe ishte kërcënuar sipas pretendimit të saj edhe nga shefi i komisariatit në lidhje me situatën. Tani, deri këtu e merr edhe të besueshme dhe jo, po duke parë edhe situatën që ajo po ishte shumë në stres, ishte gjatë gjithë kohës sikur përndiqej dhe kishte 2 fëmijë të vegjël, vajzën 7 vjeçe dhe djalin 5 vjeç. Në një moment caktuar ishi shoqi i përdorte të gjitha armët juridike dhe ngre një padi në emër të vajzës së vogël dhe kërkon urdhër mbrojtje. Vajza? Sa vjeç ishte vajza? Në emër të vajzës që ishte 7 vjeç. Pra vajza 7 vjeçe kërkon të urdhër mbrojtje nga mami? Nga mami. Përmes babit? Përmes babit. Ndërkohë që rinte me mamin. E kuptoj, ka hapësirë juridike për interpretim këtu? Ka hapësirë juridike, por gjykata e pranoi kërkesën. Pranoi kërkesën që fëmia është dhe ky gjykim u bë. Ju vu urdhër mbrojtje nënës? Duke u pyetur edhe vajza. Po. Dhe çuditërisht sepse termin urdhër mbrojtje nuk mund ta di një fëmijë 7 vjeçar. Dhe ishte hera e parë që edhe gjyqtari i hoqi pelerinën për të folur si prind me fëmijë, me vajzën. Që të keqen xhaxhi, u zhveshëm të gjithë nga pelerinat tona për ta parë rastin edhe ndryshe. Si prind. Dhe vajza, edhe në momentin jashtë gjyqësisht edhe brenda gjykimit, thoshte vazhdimisht që unë kërkoj urdhër mbrojtje. Pas një referencë se çfarë ka ndodhur, si ka ndodhur. Vetëm që kuptonte vajza çfarë do të thotë urdhër mbrojtje?
më në fund kur gjykata u detyrua të jepte urdhër mbrojtje sepse po e thoshte ishte në fjalët e një fëmie dhe s'kishte alternativë tjetër, më në fund vajza tha që u shqyr, e mora më në fund dhe ju drejtua babait. Që do të thotë ishte përsëri alienuar fëmia në një farë mënyre, por që urdhri i mbrojtjes u vendos ndaj nënës. Urdhri i mbrojtjes u vendos. Dhe si mbaroi çështja? Çështja mbaroi, ka alternativa të tjera, është në ankim, është në një gjykatë më lart, kuptohet, por që është ana emocionale që ti e shef gjatë gjithë kohës nëpër gjykata. Ndonjëherë që janë dhe vetë gjyqtari. Qajme dhe ne ka raste shumë emocionale, rastet familjare janë në një emocion, të sjellin një emocion të papar, domethënë. Vrasje të sjellin një emocion të papar, po edhe pronat zakonisht, sepse njerëzit domethënë edhe kur ndajnë pronat, sillen në mënyra të ndryshme dhe ti kupton që sa thellë është prekur ai për padrejtësinë që është bërë. E qartë. Çfarë rastesh, po, ndonjë rast që je ndjer që ja dola, i vështirë, me sukses, që vërtet ke thënë nuk e lë këtë profesion. Tani me të drejtën ne jemi dashuruar me profesionin. E para një herë që rastet e shumta që ti i merr përsipër edhe i fiton, tashmë janë efikase dhe ne ndihemi të lumtur pothuaj çdo ditë. Sepse unë kam edhe një parim që marr raste që mendoj që kanë të drejtë. Pavarësisht se si mund të dalësh dhe çfarë vendimi. Por ti je bindur që ka të drejtë. Po, unë jam e bindur që ka të drejtë dhe në mos nuk e fitoj në një shkallë, sepse normalisht që dihet, mund ta fitosh në shkallën tjetër. Dhe mua më pëlqen ajo përpjekja, lufta për ta bërë këtë. Tashi, nga një anë ndihesh emocionuar kur ti nuk e fiton në një shkallë dhe kur ti vetë që je operator e drejtësisë e kupton e ndjen që ka qenë një vendim i padrejtë, ti do ta çosh luftën deri në fund dhe ne ndonjëherë bëhemi edhe një me palën. Që do të thotë e humb në shkallë të parë dhe ti thua unë edhe për ego profesionale nuk e lë më do ta çoj, po edhe sikur të mos bësh pagesë ose të jetë e gjitha mbi kurrizin tim. Kështu që ekziston edhe kjo, por ka raste shumë që kam fituar edhe jam ndier shumë mirë. Tashi unë nuk kujtoj një sepse janë të shumta rastet, por që gjithmonë del me atë. Ana, ke menduar ndonjëherë ta lësh këtë profesion? Unë me të drejtën kam edhe një gjë që kam bërë edhe djalin tim avokat. Dhe kur jemi të dy në zyrë, duke parë ai lodhjen time dhe duke qenë një brez krejt tjetër, pra shumë i ri, 2 vjet ka që është bërë avokat, ai unë e shoh veten në pasqyrë kur flas me të, që do të thotë zakonisht e pyes si të duket, çfarë. Ai mendon që ky është një profesion shumë i lotshëm, që të heq nga jeta shumë gjëra, shumë benefite, shumë të drejta, shumë mundësi për ta shijuar plotësisht familjen tënde, rehatin tënde, pra ne nuk kemi as të shtunë as të diel, sepse jemi gjatë gjithë kohës ose në takime ose duke bërë akte etj. Por unë jam e dashuruar me profesionin dhe nuk e kam menduar kurrë që ta lë. Një njeri që është në hall, është në dilemë për të zgjedhur diçka, një këshill si avokate, këshilla e parë që do t'i jepje, mund të jetë dikush na dëgjon, ka një hall prone, një sherr në familje, një konflikt në punë, me veten s'është kurkund, një këshill si avokate përpara se të trokas në dyert e avokatit. Tani, varet edhe nga situata. Patjetër. Po, sepse jo gjithçka zgjidhet, jo çdo hall zgjidhet vetëm duke punuar me veten. Pra duhet të drejtohesh diku. Në qoftë se s'është problem avokati, mirë është të ruhet qetësia. Ajo është e para. Dhe pastaj të zgjidhësh gjërat me qetësi, por edhe me një vizion që kjo qetësia ose kjo situata që unë mendoj që do ta zgjidh vetë pa ju drejtuar avokatit, a ka efikasitet?
sepse po s'ka efikasitet, po nuk zgjidhet gjë, atëre kot qëndron, shko tek avokati dhe zgjidhe, sepse ka raste që kanë ardhur, po kanë ardhur shumë vonë, në momentin që është bërë e pasgjithshme gjëja. Pastaj, jo të gjithë avokatit marrin shpërblim për të dëgjuar. Kështu që shko në një avokat që të dëgjon edhe pa marrë këshillën juridike dhe zgjidhe ose të japi një informacion. Ashtu sikurse ne, kur kemi nevojë për të shkuar në një profesionist tjetër tek dentisti, nuk e pyesim se çfarë do bësh, se ai e di. Kështu që edhe avokati vetëm thjesht do të orientojë dhe kjo do të jetë pozitive edhe për vetë personin që ka një problem. Ana, shumë faleminderit që ishe me ne sot. Faleminderit. Miq, takohemi në episode të tjera. Mirupafshim. Për episodet e plota të Milori Podcast, subscribe në kanalin tim në YouTube Mirela Milori.